Në raportin Doing Business të Bankës Botërore që u publikua pak ditë më parë, Shqipëria bashkë me Serbinë renditen me normën më të lartë tatimore në rajon. Taksimi përgjithshëm për vendin ton për një biznes shkon në 36.5%, ku norma tatimore mesatare rajonale është 24%. Por më tepër se sa për rritjen e taksave në fillim të vitit me paketën fiskale, bizneset ankohen për taksat e fsheta që nxirren me udhëzim ministrash apo drejtuesish të administratës fiskale. Po ta llogarisim gjatë vitit të fundit, ndoshta këto taksat e fshehura, të cilat realizojnë përmes një udhëzimit, përmes një urdhri ministrit, përmes një urdhri drejtorisë përgjithshme doganave apo tatimeve, janë të barabarta ndoshta edhe më të larta se sa vetë rritja e deklaruar e taksave nga qeveria në janarin e vitit 2015. Sipas ZUS-it, në dy vitet e fundit, si rezultati taksave, kostot për bizneset janë dyfishuar. Krahasuar me para dy vitesh, taksat të drejtë për drejta, por edhe ato të fshehura në këtë formë, pothuajse po arrin nivelin e dyfishimit. Qeveria duhet ulet më një herë për ta zgjidhur dhe unë besoj se e ka vullnetin, e ka bindje personale këtë, por duhet kaluar në praktik një proces i konsultimit me biznesin para çdo lloj vendimarrje. Komuniteti biznesit i ka kërkuar qeverisë ulje të taksave në paketën fiskale 2016, por nga drafti që është hedhur për diskutim, kjo kërkesë nuk është marrë parasysh, madje FMN kundështon edhe përjashtime për sektor të caktuar si turizmi.